Atë të Don Kishotit, jo si figurë e letërsisë, po si një metaforë politike, sepse për fat të keq, shteti ynë, shoqëria jonë, Republika jonë ka një kohë që po udhëhiqet jo nga arsyeja, por nga një realitet paralel që e sheh vetëm një njeri politik në vend, Albin Kurti. Për ju të pushtetit që bërtisni teksa flasim ne këtu, që leximin nuk e keni pasur as dëshirë e as qëllim, e duket as obligim, Don Kishoti është një nga personazhet më të famshme të letërsisë botërore, një figurë komplekse, idealiste, tragjike, shpeshherë dhe thellësisht komike. Pra, një figurë tragjikomike. Sikurse Don Kishoti i Servantesit, edhe Albin Kurti i Vetëvendosjes zgjohet çdo ditë, çdo mëngjes në një botë që e ka krijuar vetë. Dhe në atë botë, Albin Kurti i Vetëvendosjes sheh dhe krijon veç kundërshtarë. Kundërshtarë që duan ta kthejnë Serbinë në Kosovë, na thotë të gjithëve. Edhe ty gjeneral Hadërgjonaj, edhe ty Ramush, edhe ty Fatmir, edhe juve burra e gra që keni luftuar për lirinë e Kosovës. Pra, të gjithë ju, të gjithë ne në këtë sallë duhet ta kthejmë në realitetin e Albin Kurtit Serbinë në Kosovë. Kundërshtarë që duan ta bllokojnë Kosovën, vendin tonë, vendin ku për dallim prej teje, ne i rrisim fëmijët tanë këtu, Albin, pasurinë më të madhe që e kemi. Pra, ne duhet ta bllokojmë edhe këtë vend të fëmijëve tanë. Kundërshtarë të tjerë që punojnë ditë e natë pandërprerë që ky të mos ketë sukses. Po, pra, këta kundërshtarë janë edhe në Parlament, edhe në parti, edhe në gjykatë, edhe në prokurori, edhe në media, edhe në shoqëri civile, janë besa brenda vendit e jashtë vendit, edhe tek aleatët tanë. Në vend se të merret e të përballet me realitetin e vendit, në vend se të merret e të përballet me ekonominë që është rrëmbuar dhe ka ngecur si asnjëherë më parë, me barrën e madhe të familjeve tona, të punëtorëve tanë, në vend se të merret me izolimin që na i ka mbyllur dyert me një botë të tërë e po na kthen Kosovën në një vend të zymtë, në vend se të merret me skandalet e mëdha korruptive që i sillen rreth rrethit të tij, fat familjarëve, por që në thelb gërryejnë besimin e qytetarëve në gjithçka që sot duket si shtet, ai ka zgjedhur të ndërtojë përballje të shpikura me mullinj të erës, me asnjë problem real të Kosovës. Sepse temat që i prekin qytetarët tanë nuk janë as qëllim, as prioritet të tij. Po të ishin, do të ishin zgjidhur, ose të paktën do të ishin provuar të zgjidheshin. Fundja, ai që e ka brengë bllokadën, ai që e ka brengë krizën, nuk i shpenzon 15 ditë kot, 15 ditë të vlefshme para krizës për të ardhur në rezultatin e njëjtë pa vota për shumicë. Por ai që do kundërshtarë, që do shfaqje teatrale, që do skenë, që do mullinj të erës, sikurse Don Kishoti, ashtu dhe Albin Kurti, pret tension, pret përplasje, pret konflikt. Sepse në ekzistencën tënde politike, Albin Kurti nuk di e nuk do të jetojë pa kontrast politik. E krijon këtë kontrast, e ushqen këtë kontrast, punon dhe jeton për këtë kontrast, sepse pa të s'bën asgjë, s'ec asgjë, s'është asgjë. Dhe sot e shohim këtë ditë kështu, merreni si të tillë, një shfaqje teatrale jo për qëllim të zgjedhjeve të problemeve, por për material elektoral të një fajësimi që na prodhon kontrast. Një njeri me apetit të pakufizuar për karrige, e çuditshme! Një njeri që është në gjendje të bllokojë gjithë Republikën e Kosovës për 10 muaj rresht, të rrënojë secilën vlerë demokratike, shtetare, kushtetuese, morale të këtij vendi. Një njeri që është në gjendje ta shfryjë gjithë helmin, gjithë pezmin që e ka. kundër kolegëve të vet, partive të tjera, qytetarëve të vet për një karrige. Sa e padinjitetshme! Të shoh të rrethuar, sikurse Don Kishoti me Sanço Panço, që duartrokasin, të justifikojnë çdo dështim, që të ushqejnë çdo fantazi që e ke, vetëm për të ruajtur privilegjin e vogël të tyre të ecësh pas pluhurit tënd. Dhe këta Sanço Panço janë në gjendje të na shpenzojnë edhe 15 ditë. Ka të tillë që na i marrin 15 ditë dhe na vijnë e na mbajnë fjalime këtu se duhet të votojmë për të mirën e Republikës. Dhe ata jetojnë në një vend paralel, në një botë paralele, ku nuk e ke të qartë më se a janë brengat e njëjta, faktet e njëjta, qëllimet e njëjta. Dhe, ja ku jemi sot me një vit të humbur, me 15 ditë të tjera me vetëdije se rezultati do të jetë i njëjtë, pa asnjë komunikim ndërpartiak, me imponim të plotë, me vetëdije të plotë për të prodhuar kontrast dhe me një shfaqje teatrale si kjo sot këtu, me një çmenduri të vitit 2025 që duhet ta mbyllim. Kosova nuk duhet dhe ju them se s'duhet të mbahet peng i udhëtimit imagjinar. Nuk mund të qeveriset as me fantazi të një njeriu e me përplasje të shpikura tradhtarësh, patriotësh, bllokuesish e punuesish, teksa njerëzit tanë janë në hall, vendi ynë është në paqartësi. Vendi, Republika e Kosovës nuk duhet të lihet në duar të atyre që luftojnë me mullinj ere dhe ndjekësish që i shkojnë pas. Prandaj, sot në emër të LDK-së, le ta mbyllim këtë seancë me një të vërtetë të thjeshtë dhe një thirrje të madhe. Koha e don Kishotëve e Sanço Pançëve duhet të mbarojë në Kosovë. Duhet të përfundojë, sepse Kosova nuk është novelë e një njeriu me fantazi. Kosova është Republikë, Kosova është përgjegjësi, Kosova është detyrim. Jemi shumë më shumë se sa që janë këta. Le të bëhemi gati për zgjedhje, le t'i japim fundin e merituar një propagande populliste, le t'i japim dritë Republikës së Kosovës. Faleminderit shumë!